Fryma që ndryshoi malsinë e madhe ishte aktiviteti përkujtimor kushtuar misionarit nga Italia Pier Paolo Ambrosi, i cili për 12 vite la gjurmë në zhvillimin e kësaj zone. Ai ishte ideatori 81 projekteve në fusha të ndryshme si infrastrukturë publike, vlerësimin territorial, si dhe aktivitetet rekreative e rinore të kryera me Visëllbenja. Në këtë aktivitet morën pjesë familjarët e tij, drejtues të pushtetit vendor, si dhe banorët të zonës Reçit. Ne së bashku realizume disa projekte të rëndësishme, ndërtum qendra shëndetësore, ndërtum ujësielësa, ndërtum shkolla, ura. Unë e kujtoj si njëri të veçantë, shumë punëtor, i vëmendshëm për të shërbyer malësisë madhe si vendit vetë. I rikordo più grande che... I falenderoj nga zemra për këtë ndjerë që keni dhënë babait tonë. Kuftojmë nga ky gest që nga ti do të mbetet gjithnjë e paharruar tek njerëzit e kësaj zone. Të rinë dhe arsimimi tyre ishin projektet për të cilat Ambrosi punoi më së shumti. Për kontributin e tij në malsinë e madhe Pier Paolo Ambrosi, vitin e kaluar është shpallur qytetar nderi pas vdekjes, ndërsa gjatë këtij aktiviteti përkujtimor kryetari i bashkisë Malsie e Madhe Tonin Marinaj i ka dorëzuar familjes së të ndjerit vendimin e këshillit të bashkisë që jep emrin Pier Paolo Ambrosi, konviktit në Tamar, i cili është edhe i vetmi konvikt që ka bashkia Malsisë së Madhe.